Këto mesazhe të publikuara nga iniciativa Vepra mund t'i shohim gjithandej në Përçajër, duke i porositur qytetarët që të mos e festojnë vitin e ri. Edhe pas disa përpjekjeve për të kontaktuar me organizatën iniciativa Vepra, ata nuk ishin të kapshëm për televizionin 21. Një pjesë e qytetarëve e kundërshtojnë këtë fushat, pasi që sipas tyre ndërrimi i moteve si fest nuk ka të bëjë me fen. Por ka edhe nga ato që theksojnë se kjo fest nuk duhet festuar. Përse të vendosen që të mos festohet viti i ri? Kush të doj le të festoj, kush mos të doj, mos të festoj. Shëveni, jemi musliman, mirë po kjo nuk është fest fetare, ndërrimi i moteve, festa jo në dihet bajrami. Alban Ramadani është shitës në një dyqan në Kumanov, i cili për festën e bajramit kishte shpërndar buk për skamnorët, por ai i pyetur sa do ta bëj këtë edhe për këtë festë ndërrimit të motave, ai thotë se nuk ka planifikuar diçka të tillë. Nga një buk, apo dy, apo tri, sa ka pas nevoj. Njerëz edhe nga një kosë ka qenë iniciativa për festat e vitit të ri. Jo, nuk do të shpërndajmë, për neve vitit të ri është që. Si dite, zakoqëm ditë, e rëndëmët, si ku kërë ditë tjera. Nga organizata humanitare El Hilal, theksojnë se aktivitete humanitare kanë vetëm për vitin e ri Hijri sipas kalendarit islam, ku shpërndahet hashure. Ne si organizata humanitare El Hilal, aktivitet kemi në vitin e ri Hijri, ku vlen të theksohet me rasin e vitit e ri Hijri, organizojmë shpërndarjen e hashurës në qarqin e Shkupit. Për vit të ri ne nuk kemi aktivitete të vitit Hijri Miladi, si e themi. Përveç e vitit të ri Hijri. Nevojat në përgjithësi janë, mirë po ne nuk do të shkojmë tash në këto çaste dhe këto momente të ndihmojmë në festat në thojzat të tjerëve. Për kujdesje për skamnorët ka treguar edhe komuna e Çajirit, e cila një pjesë të buxhetit të planifikuar për stolisjen e qytetit për festat e fundvitit e ka ndarë për ta. Edhe qyteti i Shkupit anuloi festimin e natës së vitit të ri, ashtu që mjetet e planifikuara për donacion do të dedikohen për skamnorët dhe familjet e tyre.